Kur blejmë një makinë, cilat janë ato parametrat cilat ne, ai sa marim vesh, sigurisht duhet të interesohemi që të ketë një makinë. Ndoshta dhe nga viti prodhimit i një makine, duhet të jetë mbi 2010? Po, viti prodhimit po, po ka probleme që ne kryesisht blejmë makina nga Gjermania. Edhe pjesë më të madhe të tyre, deri tash ka prevaluar mendimi që të blejmë Benz, edhe Benz janë bler. Por problemi është se ata i trajtojnë makinat e tyre trajtojnë kushtet e një dimri të ftohtë dhe hedhin krip në rrugë. Kjo krip i kal nga poshtë makinat. Dhe pa më parë makina duket çu të merrin qafë, se kam bler dhot vet një herë një makinë të tillë, edhe ishte shumë e bukur, shumë e mirë dhe nuk u treguaj kujdesshëm, as ti ngri ato që më vjen këmbët, mbulesat. Pas sa kohësh kur ngri të mbulesën e shofë ishte e kal për poshtë. Dhe pas sa më dësh ta riparoj, po ky riparimi nuk vlen. Qartë, pra, interesante. Kjo është sasia makinës. Që nuk riparohet, është pari parushme. Në qëse makina i prishet dysheme e saj, ajo makinë nuk bën më. Pra ky është një element i rëndësishëm që duhet kemi kujdes. Pra mos ta shohim makinën vetëm nga pjesa jashtë, por kujdesim edhe këtë pjesën e kalbur nga brenda. Kryesisht pat makina nga Gjermania për shkak kripës që hidhet gjatë dimrit. Tjetër gjë që duhet jemi të kujdesshëm dhe të shohim kur blejmë një makinë? Po pjesa tjetër pastaj është çështje teknike. Për shembull motorri, kamio, ka shumë element që me fjalë qytetari nuk di. Nuk di t'i dalloj, një qytetar i zakonshëm flas nuk di sepse e shikon lëvizje, kontrollon ka zhurmë, s'ka zhurmë, kjo është çështje, pastaj që marr nga njëri me vetat. Në fakt gzim ky elementi i kripës është shumë interesant, madje dyshoj që mundet të jetë dëgjuar shumë shpesh edhe si shqetësim. Pra, zakonisht edhe nëse dikush mendoj ose është një rregull si i pashkruar, edhe kur dikush merr një makinë, nëse do të jetë një nga këto të përdorurat, gjithmonë mund të merret një teknik apo një mik i familjes apo një i afërm që ka më shumë eksperiencë me makinën dhe ti e pyet. Pra shkon e shikon në një servis. Dhe as ndonjëherë ata servisit nuk kam hasur apo dikush për shkakun që të thotë kripa në Gjermani, në rrugë e Gjermanisë e kishte kalbur makinën nga poshtë. Po nuk di ta konstatojnë. Vetë Gjermani realisht me sa kam dëgjuar se s'kam qenë në kontrol teknik, e godet atë fort me një tip kaçavide. Dhe nëse ajo ngulet, ajo nxjerr makinën jashtë përdorimit. Pra e provojnë në goditje vetë gjermanët. Okay. Pse se pikërisht për këtë punë, se duan të ruajnë jetën e njerëzve. E godasin pjesën poshtë, që ndoshta mund të jetë një praktikë cilën mund të provohet edhe në Shqipëri. Po mund të provojmë, po ai që e shet makinën nuk të ta provosh. Jo, ai është shetë atë dy. Ne nuk po qaj mallin e aty që shetë. Të dalim pak se po flasim për situatat e dimrit në periudhë të verës.